rrugëtone janë kthyer, si shihet edhe nga njoftimet e përditshme mediatike, në glabruset më të mëdha të jetëve njerëzore, me një ritëm gati të çmendur. Por fakti është se askush, as institucion, apo drejtuesi tyre nuk marrin përgjegjësi legjore dhe as morale për këto aksidente. Për shembull, autostrada Durrës-Tiranë, e cila ka mbi ngarkesën më të madhe të automjeteve dhe të qarkullimit në raport me çdo segment tjetër rrugor, ka përfunduar si një rrugë fshati në disa vende, në të cilat po nuk e patë mendjen gropa radhës të hakokën. Në qafë Kashar, në Vorë, Maminës, Sukth dhe Durrës dhe Anasjelltës, autostrada nuk ka më as tikalim për lëvizjen e mjeteve. Nëse deri pak muaj më parë, kursia e shpejtësisë mbeti e vetmja, në të cilën mund të udhtoje me shpejtësinë e lejuar 90 km në orë, tani dhe kjo kursi është kthyer në një rrugë raskapitse për të gjithë ata që lëvizin në të. Kursia tjetër e mjeteve të rënda prej kohësh ishte dëmtuar shumë rënd për gjatë gjithë gjatësisë rrugës. Kjo kursi është bërë gropa, ndërsa asfalti është zhdukur thuajse krejtësisht në disa sektorë të saj. Kështu automjetet janë detyruar të kalojnë në kursinë e shpejtësisë, por tashmë ajo është dëmtuar në shumë pjesë të saj. Në të dy esenset, Durrës-Tiranë dhe Anasjelltës, është e njëjta situatë. Mjetet për të shpëtuar gropave që dalin në autostradë rrezikojnë të dalin jashtë rruge ose të përfundojnë të aksidentuara. Prej fillimit të vitit po hidhet asfalt, duke arnuar edhe një herë arnimet e krijuara prej vitesh që janë tashmë mbi shtresore në këtë taks. Makina që përmbysën dhe personat aksidentuar numërojnë çdo ditë në këtë segment. Dhe duke parë këtë gjendje, natyrisht më lind pyetja, po masa garancie se sa duhet të jetë gjatësia një rruge pasi ju në shfrytëzim, a ka vallë në këtë shtet?